Stërvitjet në temperaturat të ftohta do t'i përjetojnë edhe 30. Kjo pasi të dielën kampioni aktuali Kosovës Ferën Ikeli, përgaditjet për dy javë do t'i vazhdojnë në qytetin Antalya të Turqisë. Ndërsa trajneri Afrim Tavrljani tregon se kush do t'jenë kundërshtarët e ekipit nga Drenasi në katër miqësoret. Është Odesa Ukrainës, domethënë ligë të parë, është Montana e Bullgarisë, edhe ajo është në ligën e parë, Pelisteri i Maqedonisë, është një ekip i Rusisë. Fakti se stërvitjet do të kryhen në një vend bregdetar është lajm i mirë edhe për futbollistët. Nëse kemi kontrollin mjekësor, do shkojmë në Turqi, pastaj atje do të lëmë lojë edhe atje është temperatura më e butë, po, më e butë temperatura, shpresoj që atje do të kalojmë më mirë se këtu. Kurse për forcimi më i madh i Ferën Ikelit gjatë afatit kalimtar të janarit, nuk ka dilema se kush do të jetë pretendent për titull. Edhe kam besim shumë te shokët tonë edhe te ky ekip që do dalim kampion këtë vit. Por skuadra nga Drenasi ka zgjuar interesimin edhe të skuadrave të mëdha evropiane. Të mërkurën, ata i vizituan menaxherët e Milan Junior Camp. Bashkëpunimi fillimisht do të përfshi një organizim të një kampi që mund të ndodhë këtë verë në mes Akademisë e Milanos dhe të Ferën Ikelit, por që Ferën Ikelit do të angazhohet që të bashkëpunimi të gjitha shkollat e futbolit në Kosovë. Zyrtarët e Ferën Ikelit nuk e përjashtuan mundësinë e bashkëpunimit edhe në fusha tjera, mirë po fillimisht pritet formalizimi marrëveshjes në mes dy palëve.